Trajneri kombëtar shqiptar Gianni De Biasi ka publikuar sot listën e 23 lojtarëve të gatshëm për ndeshjen kundër Armenisë që do të luhet të dielën në stadiumin Elbasan Arena e vlefshme për eliminatorët e Europianit France 2016. Nga lista e bërë publike nga ana e teknikut italian, bie në sy ftesa për Alinda Jetin dhe Nasser Ali, të dy futbollistë të Bazelit, ky i fundit i dhënë hua tek Vaduzi, një tjetër skuadër e Superligës Zvicerane. Ndërkohë De Biasi rikthehej në ekip edhe futbollistë si Meha, Basha, Sadiku, të cilët nuk kanë qenë të grumbulluar në ndeshjet e fundit për shkak dëmtimesh. Gjithashtu rikthehet edhe Shkëlzen Gashi, që po kalon një formë të shkëlqyer me Bazelin, duke shënuar rregullisht për këtë ekip. Portierët të thirrur janë Etrit Berisha, Alban Hoxha dhe Orges Shehi. Mbrojtës: Ansia Golli, Alinda Jeti, Nasser Ali, Lorik Cana, Debatik Turi, Elsed Hysaj, Andi Lila dhe Mërgim Mavraj. Mesfushorë të thirur janë Armir Abrashi, Migjen Basha, Ervin Bulku, Ergys Kache, Burim Kukeli, Ermil Lenjani, Alban Meha, Ledjan Memushaj, Valdet Rama, Odise Roshi, Herolin Shala dhe Taulan Xhaka. Ndërkohë sulmues janë Bekim Balaj, Sokol Cikaleshi, Shkëlzen Gashi, Armando Sadiku dhe Hamdi Salihi.